Tenderi në shpalur nga Komuna e Prizrenit për dekorimin e qytetit për festat e fundvitit e ka fituar firma elektromontimi me pronar Myshda Gjini. Komuna thot se e ka përzgjedhur kompaninë e cila ka dhënë ofertën më të lirë, por opozita po ankuat se përzgjedhja është bërë në bazë të afrisë familjare të pronarit të kompanisë me zyrtar të komunës. Myshda Gjini është bashkëshorti një zyrtareje komunale në drejtorinë e urbanizmit, por kjo, sipas zyrtarëve të komunës, nuk mund të merret si interferim në dhënien e tenderit. Absolutisht nuk ka mund të ketë interferime të tilla, edhe pse bashkëshortja e tij është zyrtare e komunës. Tenderi ka qenë i hapur dhe ka fituar ai që ka pasur çmimin më të ulët. Përgatitja e njoftimit për dhënien e kontratës nga Komuna e Prizrenit u bë me 16 dhjetor 2014, ndërsa data e planifikuar në shkrimit është me 26 dhjetor 2014. Por me të marrë njoftimin për dhënien e kontratës ende pa nënshkruar atë, firma fituese ka filluar dekorimin e qytetit. Operatori fitues ekonomik kishte ofruar dekorimin e Prizrenit me 28.660 euro. I kontaktuar nga kallzo.com, fituesi tenderit Myshda Gjini tha se ka filluar dekorimin e qytetit për shkak se data e nënshkrimit të kontratës është planifikuar shumë vonë. Unë me shkresë kam njoftuar komunën dhe kam filluar dekorimin, nga se dekorimi duhet të jetë i gatshëm edhe për festën e Krishtlindjeve. Për gjithçka komuna është njoftuar. Mirë po, dhënja e tenderit po kritikohet nga lëvizja vetëvendosje dhe qytetarët në Prizren. Drita Milaku nga vetëvendosje tha se nga një qeverisje e dënuar, edhe tenderët jepen në bazë të interesit personal. Kjo është një ndër pjesarët e punëtorëve të kuvendit komunal që ju ka dhënë tenderi, dhe kjo na tregon që jo rastësisht informacionet kanë shkuar te dhënja e shumës tenderit, domethënë në pozicioni shumë më vogël, është lajmëruar, domethënë çdo gjë ka qenë konkrete. Por Myshda Gjini e quan konstatim shumë të ulët, faktin se e ka bashkëshortin punojnëse të komunës. Kjo është marre. Marre është me thënë kështu. Çka ka lidhje pse e kam shoqen punëtore në komunë? Se cili mund të ketë dikë të afërt që i punon në një institucion? Ndërsa Lerim Krasniqi nga grupi qytetarëve aktiv për Prizrenin, tha se me rastin e dekorimit të qytetit nga kompania fituese, qytetarët kanë reaguar duke cilësuar atë si shëmtim e jo dekorim të tij. Më pas, si pas ti, komuna ka reaguar për ta përmirësuar këtë dekorim, mirë po sërisht nuk ja ka arritur të dekoroj atë si që duhet. Ky dekorim i qytetit ka kushtu me një vlerë rrëth 29.000 euro. Dhe ajo kejtë që kemi po na, është që në Prizren është dekoruve 6 i shatërvan, edhe disa pjesë të përre. Edhe zdi qëfar vlerë e mundet me posë 28.000 euro një dekorim ka që i mangët. Në tenderin për dekorimin e qytetit për festat e fundvitit, përveç fituesve të tenderit, kanë aplikuar edhe dy operator ekonomik të tjerë. Pronari firmës Multi Business Group, Jeton Bytyçi, që kishte aplikuar me çmimin prej 29.990 euro, tha për kallzo.com se nuk ka ndonjë vërejtje në këtë tender. Nuk ja kam qëllu për pak me dalë më i lirë, edhe tash nuk kam vërejtje në tender. Ndërsa Granit Kutlovci nga firma El Trade Mond, nga Fushkosova, që kishte qenë operator ekonomik me çmimin më të lartë në këtë tender me 33.200 euro, tha se ka pasur vërejtje qysh në hapje të këtij tenderi. Qysh në hapje të tenderit, zyrtarë të prokurimit në Prizren nuk kanë qenë serioz me ne. Na kanë thënë a doni me dekoru Prizren apo krejt Kosovën me këtë çmim, gjë që atyre nuk ju lejohet të reagojnë në atë mënyrë. Për më tepër, Kutlovci tha se kanë qenë të lajthitur nga Komuna e Prizrenit. Neve na është thënë se materiali do të mbetet në depot e komunës, e jo në fund ti marrë kompania. Ndërsa, tani kemi informata se kompania fituese do të marrë materialin. Këtë e mohon Myshda Gjini, i cili thë se i tër materiali dekorues do të vendoset në depot e komunës. Ndërsa zëdhën se i komunës, Ymer Berisha, thë se ende nuk dihet se ku do të grumbullohet materiali dekorues pasi festat të përfundojnë.